Sekretari i përgjithshëm i OKB-s Antonio Guterres tha se vazhdimi i luftës kundër pandemisë, reforma e sistemit financiar global dhe veprimet e guximshme për krizën klimatike do të jenë disa nga prioritetet për vitin 2022. Në një kohë kur siguria e vetme është me shumë pasiguri, vendet duhet të bashkohen për të krijuar një rrugë të re, me shpresdhënse dhe të barabartë. I tha sekretari përgjithshëm i Kombeve të Bashkuara Antonio Guterres asamblese përgjithshme. Ndërsa COVID-19 mbetet një emergjencë, sfidat e tjera globale kërkojnë gjithashtu veprimin tonë, vlerësoi sekretari Guterres, dhe vuri në pah prioritetet e mëposhtme për vitin 2022. Vazhdimin e luftës kundër pandemisë, reforma e sistemit financiar global për një rikuperim më të mirë, veprim të guximshëm për krizën klimatike, përdorimin e teknologjisë në avantajin ton dhe adresimin e ndarjes digitale dhe sigurimin e paqes e qëndrueshme në mbar botën. Përgjigja jon ndaj këtyre emergjencave do të përcaktoj kursin për çmimet njerëzore në këtë planet për dekadat e ardhme, porositi sekretari përgjithshëm i Kombeve të Bashkuara Antonio Guterres. Now is the time to act.